Kërcim në ajër dhe përqafim zemrash, ky ka qenë aktiviteti organizuar në Kalane Gjirokastrës me protagoniste Elisa Barukierin, balerinën e njohur italiane që ka zgjedhur të vinë në qytetin e Gurt me një shfaqje ndryshe në ditën ndërkombëtare të kërcimit. Barukieri shprehet se ky aktivitet forcon edhe më shumë bashkëpunimin mes Shqipërisë dhe Italisë, ndërsa kërkon që të rinë të angazhohen edhe më shumë në fushën e artit. Posso dire, io spero dal cuore di. Mund të them me zemër se ky është fillimi i punës në Shqipëri. Do vazhdojmë të punojmë edhe më shumë. E kemi zemrën plot për të vazhduar. Puna jonë si kërcimtar është e vështirë. Kishte shumë emocione dita e sotme. Të gjithë ne duhet ta mbrojmë gjuhën e trupit, që është një element me shumë vlerë. Nëse do të kërcejmë më shumë së bashku, do të kuptohemi më mirë. Këtu sot kërcyen të rinjt, fëmijët, amatorët. Nuk ka më mirë se kur Italia dhe Shqipëria janë së bashku. Fundjava e fundit e prillit është shoqëruar me aktivitete të shumta që do të kulmojnë të dielën në ditën e parë të muajit maj.